jemi mbrëma. Sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit, Ilir Shulku, në një lidhje direkte me Skype për ABC News, zbulon se ka disa module për rifillimin e kampionatit, por opcioni përfundimtar do të merret kur të vendoset përfundimisht rikthimin e normalitet i garës. Ne i kemi gati modulet për rifillimin e kampionatit, pasi kemi disa opcione, por opcioni përfundimtar do të jepet momentin kur do të rifillojë kampionati, sepse në atë moment do të llogaritet dhe koha që do të jetë në dispozicion. Në varësitë kohës, ne kemi bërë gati disa module që do t'i përshtasim në momentin kur do dali dhe data e fillimit të aktiviteteve sportive. Por si mund të procedohet në një situatë të tillë, Shulku thekson se kalendari do të vendoset në bashkëpunim me aktorët e futbollit. Në situatën ku ndodhemi, nuk mendoj që do të jetë një vendimmarrje kolegjale që pa diskutim që ne do t'i pyesim dhe klubet, në momentin kur do të vendoset do t'i japim 2-3 alternativa, do t'i dërgojmë 2-3 alternativa dhe pasi të kemi marrë mendimet e tyre, do të vendoset skema kalendari më i mundshëm që ti përshtatet klubeve në rast parë dhe pastaj ti përshtatet të kompeticionit për mbarimin në afate që do të përcaktohen. E në lidhje me stërvitjen e futbollistëve, Shulku tregon më tepër detaje. Nuk mendoj që rifillimi i kampionateve dhe në vendet të tjera, dhe në Shqipëri dhe në vendet të tjera të Europës, nuk do të jetë në këtë formë që ditën sot të hapen dyert dhe nesër do të rifillojë kampionati, pasi do të klubeve do të lihen disa ditë në dispozicion që të stërviten në mënyrë të organizuar të gjithë bashkë, pasi dihet që është një sport kolektiv dhe nuk është një sport individual. Por do të thoja që klubet sot dhe lojtarët, me sa jam informuar unë me një pjesë të madhe të lojtarëve që i njoh këtu dhe me kontaktet që kam me klubet, janë duke u stërvitur me plane të mirë përcaktuara nga stafet teknike të tyre. Këto ditë të munguara të stërvitjes në mënyrë të organizuar do t'i lehet një kohë momentin kur do të caktohet data e rifillimit të kampionatit, edhe kjo pikë do të jetë e menduar në kalendar. Në fund, Ilir Shulku refuzon të pranojë opsionin e mbylljes së garës, pasi është optimist se situata do të shkojë drejt përmirësimit. Nuk është menduar fare, sepse nuk mendojmë që kjo do të jetë kjo situatë do të vazhdojë në infinit. Shpresojmë që kjo situatë të normalizohet, të rikthehet sa më shpejt në jetën normale, kështu që ndoshta e kam dëgjuar dhe në disa opcione tjera, por më duket opcioni më i pamundur që verdikti sportiv të jepet tavolinë dhe kampionatet të ndërpritet në këtë moment që janë. Pasi ne shpresojmë që kampionatet shumë shpejt do të rifillojnë dhe jeta do të rifillojë normalisht. Kampionati shqiptar është pezulluar pa afat, ndërsa për rifillimin e garës do të ketë një njoftim të dytë nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit.